Kemi drejt për drejtë, ndërruar shikues, Alianca për Teatrin Kallëzim në SPAK, ndjekim zonën Kalaja. Gati zona. Normal, apo dispozita e legjore. Ka vendosur se mos i lidhin hetimeve për prokuroren Manjola Kajana. Ne e kemi parë si një veprim arbitrar, si një solidaritet midis kolegëve, duke cënuar rënd, jo vetëm për mbajtjen e gjithë reformës së drejtësisë, po duke cënuar dhe rënd dhe Prokuroria Manjola Kajana është kallëzuar nga ne për veprën penale të shpërdorimit të detyrës dhe të korrupsionit aktiv dhe pasiv të prokurorëve dhe të gjyqtarëve, lidhur me vendimin e mosfillimit të hetimeve ndaj ambasadorit Soreka. Në lidhje me këto veprime, ne kemi marrë një njoftim shumë pozitiv nga ana inspektoriatit të lartë të drejtësisë, ku na është thënë që ka filluar hetimi administrativ për dhënien e masave konkrete ndaj kësaj prokuroreje, fakt i cili nuk është marrë në konsiderat nga ana e prokurorit Sotir Klapi, prokurori i cili, ashtu siç e kemi argumentuar dhe në kallëzimin penal, ka raste precedente për të cilat vepron me mos fillim hetimi, pa analizuar dhe pa u thelluar në të gjithë elementët që ne paraqesim në kallëzimin penal. Kujtojmë kështu që ka bërë të njëjtin veprim me kallëzimin që ne bëm ndaj gjyqtarit Sokol Tona, duke bërë mos fillimin e kallëzimit penal, dhe me gjithë se ne e fituam çështje në gjykatën e apelit, ky prokuror e mbajti deri në limitet e fundit dhe nuk e regjistroi, megjithëse urdhëroi gjykata e apelit, nuk e regjistroi këtë kallëzim penal, por preferoi të bënte një rekurs në gjykatën e lartë. Ne e çmojmë veprimin e prokurorit si bërje pal me zyrtarët e korruptuar, e shikojmë si një solidaritet në shkeljet ligjit me kolegët e vetë, dhe në këtu kuadër, në referim të dispozitave ligjore, ne kemi argumentuar pse prokurori Sotir Klapi ka shpërdoruar detyrën duke u bërë pal me të gjithë ata zyrtarë, qofshin këta dhe prokurorë, qofshin këta dhe prokurorë të SPAK-ut, të cilët shkelin ligjin. Kështu që ne sot kemi dy prokurorë të SPAK-ut të kallëzuar, ju garantojmë me fuqinë e ligjit dhe me besimin që kemi ne në arritjen e rezultatit pozitiv të betejës tonë ligjore, se jemi të gatshëm të çojmë për kallëzim penal të gjithë prokurorinë e SPAK-ut nëse ata nuk do veprojnë për dosjet tona në SPAK. Ju bëjmë dije se sot arrin numri 16 i kallëzimeve penale dhe në momentin që flasin nuk kemi asnjë reagim nga kjo strukturë e cila qëllimisht në referim të reformës së drejtësi është ngrit si strukturë për të luftuar korrupsionin e zyrtarëve të lartë. Dokumenti i dytë për cilin ne kemi ardhur sot është kërkesa drejtuar prokurorit Edvin Kondili, i cili është prokurori i caktuar për çështjen e teatrit. Vetëm çështja e teatrit ka 8 kallëzime, të cilat sipas informacioneve paraprake dhe jo zyrtare, e theksoj jo zyrtare, janë bashkuar në një kallëzim të vetin, janë bashkuar bashkë me kallëzimin e forcës politike Partia Demokratike, por në momentin që flasim, ne nuk kemi asnjë informacion se në çfarë faze ndodhen hetimet dhe për ta bërë më të qartë për publikun, më datë 15 korrik, duke përfshirë dhe fazën
fazën e vonesave procedurale administrative, ka mbaruar hafati i hetimeve për dosjen e teatrit. Jemi në datën 3 shtator dhe ne nuk kemi asnjë informacion në referim të nenit 323 të kodit të procedurës civile, dosja duhej të mbyllej, duhet të njoftohej akuza dhe të pandehurit duhet të kalonin për gjykim në gjykatën e posaçme. Po kështu nuk kemi asnjë informacion nëse nga prokuroria ka një shtyrje të afatit të hetimeve për të cilën duhet ishim vënë në dieni. Në këto kushte ne kemi bërë një kërkesë duke i kërkuar prokurorit Edvin Kondili dhënien e një informacioni. Me keqardhje konstatojmë që kërkesa jon e bërë që në 9 shkurt të 2021-shit nuk ka marrë një përgjigje as nga prokurori Edvin Kondili, as nga kryetari Arben Kraja dhe në kërkesën e sotme që kemi që sapo kemi depozituar, duke marrë në konsiderat dhe veprimet aktive të bëra nga Këshilli i Ministrave, nga Bashkia e Tiranës, ne kemi rikërkuar si një nevoj e emergjense në zbatim të nenit 274 të kodit procedurës penale, marrjen e masës së sekuestros qoftë mbi trualin e teatrit, sepse jemi të gjithë dëshmitar nëse SPAK-u do vepronte në referim të dispozitave ligjore, pra do bënte marrjen e masës sekuestros preventive që në qershor të vitit 2020, kur ne e kemi kërkuar, sot nuk do ndodheshim në pozitat ku me një VKM kriminale, me një VKM antikushtetuse, me një VKM në kundërshtim të vendimit të gjykatës kushtetuse, do bëhej kalimi, transferimi i pronës sërisht nga Ministria e Kulturës sot, VKM-ja drejt bashkisë Tiranë, por në fakt është një transferim nga bashkia drejt bashkisë, sepse nuk është ekzekutuar akoma vendimi i gjykatës kushtetuse. Në këto kushte, ne e quajmë shumë të domosdoshme që përveç se prokurori Kondili duhet të mbylli dosjen, duhet të njoftoj akuzën ndaj të pandehurve, duhet të çojë dosjen në gjykatën e posaçme, po kështu duhet të kërkoj dhe masat e sekuestrës preventive të cilat rezultojnë mbi sekuestron që duhet vendoset mbi trualin e teatrit kombëtar, sekuestron mbi shoqërinë Tirana DC, SHA, e cila është argumentuar nga ne që është një shoqëri e ngritur për pastrimin e produktit të veprave penale, kemi kërkuar sekuestrimin e projektit korruptiv të Bjarke Ingels, po kështu kemi kërkuar dhe pezullimin e alokimit të fondeve nga buxheti i shtetit drejt Bashkisë Tiranë për fillimin e punimeve. Siç e thash në fillim, ne jemi në pritje të një reagimi të SPAK-ut, reagim në bazë të dispozitave ligjore, por e kemi dëshmuar që ne nuk do heqim dorë, sepse këto mund të bëjnë solidaritet me njëri tjetrin, këto mund të përkrahin njëri tjetrin, sepse janë kolegë, këta mund të mbyllin dosje pa jetuar fare, sepse marrin urdhër nga politika, por fatmirësisht, situata një çështje penale nuk mbaron vetëm në gjykatat shqiptare, ne do të vazhdojmë deri në fund për dhënë drejtësi për teatrin. Ta harrojë Edi Rama, ta harrojë Erjon Veliaj, ta harrojë dhe Juri Kim dhe Luigi Soreka, se në sheshin e teatrit do ndërtohet teatri i ri korruptiv, do ndërtohen kullat e pastrimit të produkteve të vepra penale. Në sheshin e teatrit do ndërtohet vetëm teatri ashtu siç ka qenë, me të njëjtat përmasa dhe volume, sepse kjo është dhe kërkesa e kontrollit të lartë të shtetit, i cili ka depozituar një kallëzim penal dhe kallëzim për të cilin akoma nuk është bërë asnjë reagim nga SPAK-u. Faleminderit. Okay, të një tjetat të gjithve. Unë kam bindjen, bindja shumë gjanëm, pa unë kam mendimin që kjo drejtësia e re është me vjetër se drejtësia e vjetër. Dhe kjo, mendoj unë, është një sukses i madh i qeverisë shqiptare, e u dhe hequr nga Juri Kim, e cila pas i mbaroi tani gjithë këtë
Turizmi në veror besoj që do marri malet, janë shumë të bukura malet shqiptare. Zonja ambasadore të uroj shëndet, suksese, e katranose këtë punë si që deshe ti. Nga një popull shumë pro-amerike, tani avash-avash po bëhemi anti-amerikan. Ajde shëndetet mira. Iqë thjeshtë në dy fjalë. Jemi këtu për para një institucionit të drejtësis, në cilin nuk po bëhet drejtësi. Dhe duhet them, koha ka kaluar. Tashmë duhet një vendim, o të shtyhet në hetimi, ose në të kundërtën të shkojnë në gjyq ata që janë përgjegjës. Ne jemi këtu për të treguar edhe një herë që jemi të vendosur për të çuar këtë çështje deri në fund. Drejtësi për teatrin kombëtar, drejtësi në luft kundër korrupsionit, vjedhjes, mafjes, edhe këti shteti, e kam thënë, e përsëris dhe ta përsëris. Ky është një shtet fashist. Një shtet fashist i udhëhequr nga një krye fashist. Prandaj ne jemi këtu për të thënë që do ta luftojmë deri në fund këtë mafje fashisto, nuk di ç'të them, domethënë. Ne teatri do ndërtohet aty ku ishte, ashtu si ishte. Kjo është e drejtë që ne e kërkojmë dhe do ta kërkojmë deri në fund. Ju faleminderit. 1 2 3. Pro teatri!